Kam shumë vezvesa është sprovë kjo. Vezveset janë sprovë edhe janë sprova me e keqja. Për shkak se të bën vezveset që ti me mendu që që ajo punë është e mirë për ty ose e keqe për ty. Pra ti me ndën që je mirë, a në realitet nuk je mirë. Vezveset janë që ashtë të. Ose ka nëherë vezveset janë që ti nuk je i pastërt. A në realitet ti je shumë i pastërt. Ka njerë vezveset janë që ty po të urejnë dikosh, në realitet nuk të urejnë kërkosh. Kjo është sprovë që është sprovë e rrezikshme, por mund është me e kalu shumë letë. Thjesht i hjek vezveset, i mbështetesh Allahut, e thu surën El Falaq edhe En Nas, edhe me emët Allahut hjekën vezveset. Dhe në shumicën e rastëve, nëse jo kja, spako e udhu billahi min e shejtanir rajim, me thonë gjdoherë kur ki vezvese. Dikur kalanë.